Kryetari i Partisë Demokratike për Degën e Durrësit Ferdinand Xhaferraj ka dalë sot në një konferencë për shtyp, duke denoncuar emërtimet e fundit në bashkinë e Durrësit. Xhaferraj e nisi këtë konferencë ndryshe nga herët e tjera, duke përcjell me zë dhe figurë nëpërmjet pamjeve se si kryeministri Edi Rama ka përcaktuar një person si alabak, ndërsa 3 ditë më parë sipas Xhaferrajt, ai e ka emëruar atë si drejtor të shërbimeve në bashkinë e Durrësit. Personi që qartasi përcaktohet nga kryeministri si alabak, para 3 ditësh është emëruar drejtori i shërbimeve në bashkinë e Durrësit. Besoj se nuk ka nevojë për koment, për papërgjegjshmërinë, arrogancën dhe nëpërkëmbjen që Edi Rama i bën qytetarëve të Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë. Por kjo, sipas Xhaferraj, nuk është asgjë përballë asaj që Rama po i bën Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Përdit shikojmë një qytet që shkatarohet. Përdit shohim një qytet që rënohet, sepse nuk i shërbehet qytetit, por korrupsionit. Shikoni delegimet e papërgjegjshme në këtë tabelën këtu. Ish drejtoresha shërbimeve Emiriana Sako delegohet në kryetare bashkie dhe më tej delegohet si kryetare bashkie. Pse? Nën kryetari bashkisë mban edhe funksionin e drejtorit juridik. Pse? Përgjegjësja e sektorit burimeve njerëzore është edhe drejtoreshe burimeve njerëzore. Pse? Përgjegjësja e sektorit politikave të territorit është edhe drejtoreshe politikave të territorit. Pse? Drejtori ekonomik është edhe drejtori përgjithshëm ekonomik. Pse? Alabaku u emua drejtor shërbimesh? Xhaferraj u shpreh se në Durrës, në kulmin e sezonit turistik, drejtoria e politikave të zhvillimit dhe turizmit është bosh. Te drejtoria e politikave të zhvillimit dhe turizmit nuk kemi drejtor. Aktualisht, në kulmin e sezonit turistik, një sezon ky krejt ndryshe për bizneset e turizmit Durrësit, sepse vjen mbas tërmetit dhe pandemisë, ku bashkia duhet ishte shumë pranë bizneseve. Xhaferraj denoncoi të tjera delegime të kryeministit Rama në Durrës, duke ngritur shumë pikpyetje. Katër persona mbajnë 8 pozicione. Kur kemi me 10-3 qindra të rinë dursak, që janë shkolluar përmes shumë sakrificave, këtu dhe jashtë vendit dhe na kontaktojnë për ditë duke shprehur zhgënjimin e tyre. Përgjigjen fatkeqësisht e dimë të gjithë. Sepse në Shqipërinë e Ramës nuk i shërbehet qytetarit për korrupsionin. Sepse në Shqipërinë e Ramës nuk drejton ligji për dosja 339. Zgjidhja është e thjeshtë dhe e ka shprehur vazhdimisht lideri i opozitës Zoti Lulzim Basha. Një ekonomi normale, një administratë normale, një Durrës normal, një Shqipëri normale.